Kur kanë pu këtë rrugën tjetër te, Ua. e kupto? Po ti që ke martu, e? Jo, më ja, më se sa. A, më se ishte gjithë kjo Po jo, masë kjo po imi, jo, qa jo. tu? Se është njoh njënin që është e vërtet, ha? Po jo se kemi diçka serioze, domethënë. Seriozisht, pa Po, keni firmos shoqe. në gjë që ke bu nazë? Po jo, ne kena firmos, kena bërë edhe ti pak martesën kish, kena kanë dikun te 620 veta, Qa thu? po. Po ti pas ke bu dasën tamam? Po, jo, te kish atje në Notre Damus, në Jo, Francë, re. po. Po jo në gjë serioze. Po ti thuj që s'ke pas ke bu kalamoj. Jo, i kam edhe dy fëmijë, dy çuna, janë stërvitje me ekipe tani. Po, fal pak, ti pas ke bo fëmijë, ti që ke martu në kish, ke firmos, ti i martu më quhesh shumë. Po jo serioze, e kupton, jo si me thonë, e ke parasysh serioze. Po të bie telefoni. Oh, gruaja. Gruaja? Po. Ja një sekundë sa të. Ha shpirt. Po, këtu jam me i shok temin. Po. Mi, ha se do vite shtëpia për pak. Ha, ha. Shok, fal, po ti i thret edhe gruaja kësaj, thu gruaja në telefon? Pa sa për kështu, po sa mos me nxit debat, po jo se diçka serioze, më kupton. Mirë, vllai. Vlla, i ka tujt zoti. Tujt zoti. Bë qefi si e mirë. Faleminderit. Inshallah martohesh.